Nikola Radomirović, Nikola Radomirović, Nikola Radomirović. Nikola Radomirović. Nikola Radomirović, Vëllezërit Stefan dhe Dejan Nedeljković. Kjo organizat kriminale në rrjetet sociale ka postuar lajm që pjestar të grupit mercenar rus Wagner kanë arritur në Kosovë. Po ashtu i njohur për lidhjet e tij me këtë grup paramilitar rus është edhe Damjan Knežević, i cili e drejton organizatën djathtiste Patrollat e Popullit Narodne Patrolle. Edhe ky ka paralajmëruar ardhjen e një grupi prej 50 personave nga Serbia në Kosovë. Damjan Knežević dhe organizata e tij organizuan protestën e 18-torit vitit kaluar në afërsi pikës kufitare në Arinje, me çrast u patën identifikuar një numër i konsiderueshëm personash me simbole ekstremiste rusë-serbe. Personat të tjerë të përfshirë në sulm ndaj Kforit, së është mirë që edhe vendorët, edhe ndërkombëtarët t'i din këta emra, se nuk i ka sulmuar populli sërb, i kanë sulmuar milicia fashiste.